Në këtë rubrikë të te, do flasim pak për tematiken që ne kemi zgjedhur në fakt edhe e kemi dhënë edhe në Instagram në rrjetet tona sociale Aventurat TV. Çfarë do të ndodhte nëse ëndrrat e jona do të bëheshin publike? Unë për shembull trembem që se ëndrrat e mia do të bëheshin publike, duke qenë se nuk i tregoj fare ëndrrat e mia. Kështu është mirë, në fakt, mos i tregosh dhe unë duhet punoj prapë me këtë pjesë, po ka njerëz që i tregojnë, ka njerëz që nuk i tregojnë, ka njerëz që... Unë mendoj që ëndrrat duhet i tregojnë vetëm në momentin që i realizojnë. Sepse njeriu ka shumë ëndra, në fakt që gjithë jetës së tij, ëndrat na ndryshojnë vazhdimisht, e në momentin që ne vazhdojmë i tregojmë, i flasim, unë mendoj që ngelet në të folur, sepse nuk e dia beson tek supersticionet i Visar që mund të të marrin me sysh, mund të të marrin seri keq, po i tregove asgjë nuk do të realizohet. Pastaj ka njerëz që i besojnë edhe këto, a? Po, ka njerëz që i besojnë, po në fakt në këtë rast është mirë të i sqarojmë shikuesit dhe dëgjuesit dhe t'i themi që ëndrrat janë planet. Kjo po, ishte... ëndrrat janë planet që ju mendoni të realizoni. Ta. Për shembull, ju keni një plan që të hapni një biznes. Unë për mendimin tim është mirë që ju mos ta tregoni përpara se ta vendosni në zbatim, sepse është një plan edhe është një ide juaj që nuk ka nevojë ta dinë shumë njerëz. Momentin që ju nuk e keni vendosur në zbatim dhe momentin që ju nuk e keni realizuar, aq më pak kur nuk janë njerëz që ju mbështesin, pastaj pse do t'ia tregosh atë njerëz? Unë këtë lloj mendimi kam. Po, ka edhe diçka tjetër këtu që duhet ta themi se kur kemi plane, planet lidhen me njerëz tjerë dhe nuk mund t'i bëjmë gjërat vetëm, si fillim pa ndihmën e tjerëve. Dhe kur kërkojmë ndihmën e dikujt, atëherë ne duhet edhe t'ia themi deri një farë përqindje se çfarë për çfarë bëhet fjalë ose një moment tjetër. Mund t'ja themi edhe komplet, në qofë se kemi besim të tjetëri ose të tjetëra. Tashi, disa njerëz që ndoshta edhe për bluff publik, po i tregojnë shumë ato planet e tyre, janë edhe politikanë, cilët tregojnë plane këtu e 4-5 vjet më pas, do të bëjmë kështu, do të bëjmë ashtu. Dhe ato normalisht... janë gënjeshtra pastaj. Ja, kryesisht gënjeshtra janë, po ka edhe disa që edhe realizohen, disa vende ku kanë prirë që ti marrin gjëra seriozisht, por... Kjo nuk i dëmton ata në fakt. Nëse janë gënjeshtra, pritet deri kur të vinë në pushtet për t'ia provuar të kundërtën. Nëse janë, fitojnë të dyja palët, prandaj dhe në këtë rast shpalosja e planeve është e mirë. Nga ana tjetër, në marrëdhënie, themun, në marrëdhënie biznesi, prapë shpalosja e planeve është e mirë. Okej, ka konkurrencë për bizneseve të tjera, okej, ka shpion cilët edhe japin informacion për biznese të tjera dhe kjo dëmton biznesin aktual, sigurisht që ka. Po ne nuk mund të rrim me frikë, pa i thënë gjërat nga ana tjetër, edhe në marrëdhëniet që kemi, shoqërore e të llojeve tjera, mirë është mos t'i themi, po... Ka edhe shumë njërës që gjelizojnë. Po, sigurisht, po ne nuk t'i shikë... Edhe nuk dikojnë as pak mirë në planet dhe në ëndra që ti ke, t'i themi. Dakord, po ka një problem, se ne nuk e dim se kush gjelizojnë. Ne kemi pasur për shembull shumë probleme, shumë plane, shumë ide të bukura në shoqëri. Kemi kërkuar të paktën unë, kam kërkuar ndihmën e shumë njerëzve, pas shumë viteve më kanë dalë negativ dhe kur kam bërë retro, kam thënë që oh, po ndoshta smeci kjo ideja që kisha dikur, sepse isha prirën se tërë njerëzit që unë po i kërkoja ndihmë për diçka të caktuar, mendonin më atë energji që mendoja unë, dhe mendonin më atë pozitivitet që mendoja unë. Në fakt nuk ishte ashtu, sepse ajo ishte kauza ime. Edhe Visar, e di ti që njerëzit që nuk të mbështesin, në fakt kur ti mendon të hapësh një biznes, mendon të bësh një sukses, janë ata njerëz që janë më të afërm, që ti ke menduar që do jenë mbështetës, por në fakt ata janë që nuk të mbështesin dhe nuk kanë besim të ti. Që prandaj njeriu në fakt ëndrrat e vetë e realizon më së shumti vetë, sigurisht mund të ketë edhe mbështetje të njerëzve të tjerë kur duhet dhe kur është nevoja, por më së miri në fakt është mirë që ata të punojnë vetë. Edhe pasi sigurisht ti kanë nisur dhe ti kanë realizuar, pse jo pastaj ti bën publike. Në fakt shumë komente. Edhe gëzimi në fakt duhet shprehet në disa raste, edhe kur ne bëjmë plane gëzohemi shumë dhe e tregojmë atë gjendjen e pozitivitetit që kemi dhe nuk mund ta fshehim. Unë për shembull ky tip njeriu jam me shpreh gëzimin shumë shpejt dhe përpiqem, po nuk e fus në tru fare këtë pjesën e cili për njerëzit që më ka thënë tash i pop thur plane negative kundër meje sepse ashtu nuk i bie që të mos dalësh në rrugë pastaj fare sepse mund të jetosh me frikë. Nga ana tjetër, kur është mundësia për të fshehur planet, unë jam shumë dakord që mos shprehim dhe bashkë disa gjëra për vete si thjesht. Po varet e situatës gjithmonë. Po. Mirë, në fakt ju keni komentuar shumë, keni dhënë mendimet e juaja, në fakt shumë thonë që në momentin që do ndodhte në fakt që ëndrrat të bëheshin publike,
shumë veta në fakt do merrin edhe ide nga njëri tjetri, ja? Sepse mund marrësh ide se çfarë ëndrre ka tjetri ose ndonjë ide të veçantë dhe sigurisht që do kopjoni njëri tjetrin. Do ishte fantastike po të merrin në këtë aspekt. Po tash edhe shumë ide kështu të reja nuk është se ka, sepse ne në fakt çka kam kuptuar unë kopjojmë ide të tjerëve. Mm-hmm. Në vazhdimsi. Jo kopjojmë 100%, po kopjojmë shumë ide sepse pak shpikje janë bërë në botë, cilat kanë qenë kështu shpikje 100%. Pjesa tjetër janë pastaj merr pak tu, merr pak aty. Normalisht ajo që thuaj ti lidhet me ndoshta me ide biznesi kryesisht, por nga ana tjetër them që edhe kopjimi ideve të biznesit është gjë e mirë sepse në momentin që ti zhvillon diçka tënde dhe ajo ka përfitime për ty, po ka përfitime edhe për blerësit, por idenë e ke kopjuar nga dikush që nuk ishte i kujdesshëm për ta ruajtur, okay. E mirë, në fakt kjo është ide shumë interesante, por më interesante nuk e din nëse njerëzit kohët e fundit dhe ditët e sotme ndërrojnë shumë për të zhvilluar dhe sigurisht kanë ëndra të mëdha. Në fakt jam kurioze ta di edhe pse jo ta bëjmë si temë emisioni në emisionin e vazhdim se kush janë ëndrat. Që ta bëjmë pak në mënyrë kontraste këtë, duke i kërkuar sigurisht të na thonë ëndrrat që kanë, dhe pse o ti bëjmë publike. kanë frikë vjen e kopimit pastaj. Vetë kanë, po. Mirë, shumë interesante në fakt, kjo zot ndodhi kur, thjesht ishte një hipotezë dhe një temë që ne vendosëm ta diskutojmë këtu në emision. Po, të që më prapë mendoj që një farë mënyrë edhe mund ndodhë, në fakt, po varet edhe të situata, varet edhe të... Dhe njerëzit varet edhe të numri njerëzve cilët janë përfshirë dhe varet edhe çfarë përfitime shkan. Ajo që jam dakord me ty është se kur nuk kemi pse t'ia themi dikujt, nuk duhet t'ia themi sepse mund të kemi negativitete, por nëse duam ndihmë, atëherë është detyrim që t'ia themi se nuk bëjmë gjërat vetëm. Që njerëzit më të pastër dhe që i thonë çfarë ëndra shkan janë fëmijët dhe më të vegjël. Ata e tregojnë hap trazi se çfarë ëndra shkan dhe sigurisht se çfarë Po, në fakt, dëshira shkan. Që aty fillon censura në fakt. Dhe fillon censura e gjithanshme dhe pastaj fëmijët fillojnë të duken si të rritur, po në mënyrë jo okay. Prandaj edhe do ishte mirë që fëmijët mos censuroheshin. Jo, do ishte mirë, por kjo është e vetmja zgjidhje. Që fëmijët mos censuroheshin dhe që ne mund të pyesim fëmijët çfarë ëndra shkan, ndoshta ata na tregojnë. Ata po. Me temë që diskutuam ne sot që ëndrat mos bën publike, besoj se na e tregon më njëri se çfarë ëndra shkan. Mirë. Ne kështu zgjidhëm ta trajtojmë këtë temë, sigurisht do kemi tema të tjera shumë interesante në pjesën e 8 të emisionit, por ne do bëjmë një përmbledhje të gjithë atyre temave të shumëllojshme që kemi trajtuar, duke filluar me 10 lule që sjellin fat, pasuri, shëndet dhe shumë të tjera që ju sigurisht mund të keni në ambientet e shtëpisë tuaja dhe jo vetëm, por edhe këtu në zyrë ne do fillojmë fakt ta mbushim ambientin plot. Kemi trajtuar se si mos ta stërlodhim, mos ta stërmendojmë shumë trurin duke menduar shumë pa pushim. Ne kemi dhënë sigurisht këshilla të vlefshme. Trajtuam pak për pjesën e hobeve të ndryshme, për pjesën e pikturës, ditelindjet, ditët internacionale dhe shumë evente që shënojnë si sot data 12 tetor. Kemi trajtuar në fakt edhe një pjesë për sa i përket dy filmave me metrazh të shkurtër nga shumë njerëz në fakt shumë pozitiv që shpresojmë të kenë një karrierë shumë të suksesshme në të ardhmen dhe shumë interesante mund ta ndiqni. Dhe sigurisht kaq. Më shumë se kaq nuk di. Bukur është dhe sigurisht kaq shumë interesante ishte. Më shumë kaq shumë tema sa trajtojmë disa. Jo, ne trajtojmë shumë fakt. Në 2 orë emision jemi live sigurisht nga ora 8 deri në 10. Mund ta ndiqni emisionin ton edhe në YouTube Aventurat Emisioni Pozitiv Aventurat TV. Kështu që shpresoj të na ndiqni edhe në rrjetet sociale dhe sigurisht kemi komentet e juaja sepse janë shumë të rëndësishme dhe të kemi një connection dhe një lidhje sigurisht me publikun sepse të duam sigurisht edhe të na shprehni pëlqimin tuaj. Mirë, ne ju urojmë një ditë shumë të bukur, sa më shumë të mbarë edhe plot pozitivitet dhe shifemi nesër në të njëjtin orar në orën 8 të mëngjesit.